Ritmi i stërvitjes është i lartë. Kjo pasi gjeneratën U21 të Kosovës e ndajnë vetëm 2 ditë deri në ndeshjen kundër Estonisë. Përballja me shtetin verior të Evropës e hap ciklin kualifikues drejt kampionatit Evropian Euro 2025. Për zgjedhësi afrim të Vërlanit tregohet i matur para përballjes me estonezët. Jemi të përgatit me dashtë me fitu 3 pikt, mirë po nuk jemi në një pozitë që duhet të pretendojmë që jemi shumë dikushi. Fillimisht duhet me kry punën në fush, pastaj të shpresojmë që ndeshje pas ndeshje të arkëtojmë sa më shumë pikë. Mes fushori Ballkanit, Lindon Emërllau është njëri nga futbolistët e ftuar nga Tovërlani. Ai është optimist për fitore në ndeshjen e parë. Besoj që me këtë grup litarë që kemi edhe me stafin dhe me tanirë afrin të velarën do njësim që është më së mirë. Në mesin e tëftuarve është edhe antari ekipit suedez Varbergs Boys, Dion Krasniqi. Është një ndjenja mirë me konë këto edhe ndjenja në ekip, kimia mes litarëve është shumë e mirë, kështu që të ratë në regullë. Dardanët e rinjë i presin 10 ndeshje ku nga dyherë do të përballen me Estonin, Bulgarin, Gjermanin, Izraelin dhe Polonin. Biletën për Euro 2025 e fiton skuadra që përfundon e para në grup. Ndeshja Kosovë-Estoni zhvillohet të martën me fillim në ora 20. Kjo sfidë transmetohet direkt në kanalet sport të Art Motion.